Luizi I shprehet Kiarës, kur ti do eliminohesh, unë dal. Kiara, s'do më bësh krenare me këtë gjë. Çifti sërisht është I pavendosur për të vazhduar lojën e tyre dhe të gjithë situatat që po ndodhin në Big Brother VIP Albania. Herë mendojnë që të dalin të dy së bashku, dhe herë mendojnë nëse do të jenë të dy në lojë do të jenë akoma më të fortë. Herë mendojnë që nëse Kiara do të dalë më herët, Luizi çfarë do të bëjë më pas? Ose e kundërta, nëse Kiara mund të dalë më herët, Luizia do të shkojë pas saj. Pra këto janë disa nga hipotezat që çifti hedhin gjatë qëndrimit ose mos qëndrimit të tyre ose të njërit prej të dyve në Big Brother VIP Albania. Se si do të jetë ecuria e tyre në lojë, kjo mbetet për të parë më pas edhe nga veprimet e tyre. Por dim të themi se shumë gjëra dhe situata të ndodhura në shtëpinë e Big Brother VIP Albania I kanë shqetësuar, madje në disa momente të dy kanë qenë së bashku gati për të dalë. Gjë e cila nuk ka ndodhur, por pa diskutim mund të themi se nëse kjo do të ndodhte, ata të dy do të bënin edhe të gjithë shtëpinë e Big Brother VIP Albania të trunditej për faktin e vetëm se publiku I dëshiron ato brenda.